Alisof, kompania lider në fushën e ndërtimit me eksperiencë 23 vjeçare në Itali dhe Shqipëri, është angazhuar në ngritjen e një prej rezidencave më cilësore në jug të vendit. Ole Residence në Dhërmi. Për herë të parë ajo sjell në Shqipëri teknologjinë më të re të implantit të përpunimit të yrave të ndotura. Alisof po ndërton këtë rezidencë elitare me të gjitha standardet e përcaktuara nga BE-ja për të garantuar mbrojtjen e natyrës. Impianti që gjeneron zero ndotje do të jetë në funksion të rezidencës Olea me 108 vila dhe 42 apartamente. Administratori i kompanisë Alisof dhe rezidencës Olea, Claudio Rico, shprehet i vendosur të investojë në jug, zonë në zhvillim dhe me mjaft potencial për turizëm. Investimi i ri përbëhet nga 24 filtra të fuqishëm që kthejnë ujrat e ndotura në të përdorshëm për vaditje dhe plehë kimik. Për të mbrojtur ambientin dhe për të mbrojtur mjedisin e ujrat e detit, menduam që të vendosim këtë impiant. Ky impiant është një impiant ku ka 24 filtrime brenda në cisternë që nxjerr plehë nga ujrat e zeza. Kurse uji, domethënë ujrat qarkullojnë dhe bëjnë për lulishtet. Roberto Carrieri, një nga inxhinierët italian të projektit, tregon më shumë detaje për këtë investim të fjalës së fundit në teknologji. Ndotja është në nivelin zero dhe një teknologji e tillë përdoret në Itali në zona apo fshatra të vegjël. Bëhet fjalë për një investim me vlera të konsiderueshme, por me mjaft cilësi. Impianti pritet të jetë gati shumë shpejt, ndërsa tashmë puna është në hapat e fundit dhe ndoshta pas gati 2 javësh do të nisë funksionin e vet. Kjo është një teknologji shumë cilësore sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Kemi sjellë një teknologji që do të mbrojë mbi të gjitha mjedisin. Nuk do të ketë derdhje të ujrave të ndotura në det. Impianti Elbi S.P.A., udhëheqës në sektorin e pastrimit, për resortin në Dhërmi kërkoi studime specifike për të zgjidhur problemet që mund të shkaktoheshin gjatë punimeve. Sistemi duhet të siguronte gërmime minimale, konsum të ulët të energjisë dhe kontroll të emetimit të ndotosve. Teknologjia e veçantë i ka mundësuar këtë. Uji para se të futet nën tokë i nështrohet klorizimit me qëllim eliminimin e ngarkesës bakteriale, ndërsa rezervuari është ndërtuar me material 100% të riciklueshëm. Sa më sipër rrjedh nga kërkesa e Claudio Rico, drejtori i Alisof, i cili pas shumë vitesh punë në Itali, kërkoi një impiant pastrimi me performancë shumë të lartë, që mund të garantojë një filtrim optimal dhe të mbrojë një nga brigjet më të bukura në të gjithë Shqipërinë.